Arbitrin e biznesmenit në Zmiçangu, një ngjarje kjo regjistruar vetëm pak ditë më parë në Nikël të Fushkrujës. Një person është arrestuar për akarën në prangë dhe bëhet fjalë për Sajmir Kuçin, banues në Tiranë, ndërsa shtetasi Artan Prenga është në kërkim pra dhe ndiqet me masa kërkimi, siç bën me dije policia, ashtu siç janë në kërkim edhe persona të tjerë. Kam në komunikim telefonik kolegun Julian Shota. Julian, mirëdita, të përshëndes, çfarë mund të na përcjellësh, çfarë ka arritur të zbardh konkretisht policia? Po, faktikisht policia e shtetit pa në kohë kod ka arritur të zbardhë ngjarjen e ndodhur në fshatin Nikël ku biznesmeni Nazmi Çangur ha prej një sulmi pra në banesën e tij dhe gabicit arritën të largohen prej aty me një shumë për 120.000 euro dhe bijuteri me vlerë. Konkretisht, fal punës intensive të prokurorisë rrethit Kruj, në bashkëpunim me komisariatin e policisë Kruj dhe në drejtorinë e Durrësit, por edhe me drejtorinë e policisë kriminale të Tiranës, pra, është bërë mundur arrestimi i shtetasit Sajmir Kuçi, banues në Tiranë, që dhe është padur në kërkim dhe pëndiqet me masa kërkimi për ashteta si Artan Prenga. Policia do të themi andri që ka ushtruar kontrol në shumë banesa në Tiranë, Durrës dhe Kruj, dhe që pasoj këtyre pra kontroleve janë sekuestruar 14 telefona, pra nga armë të ftohta, bllokues valsh, lëndë narkotike, monedhat vjetra, sende të vlera, ora bizuterie dhe gjëra të tjera. Ndërkohë, vjen... Julian, është sekuestruar ndonjë shumë apo ndonjë sende të vlera që ky person në bashkëpunim edhe me tjerë që thot policia të ketë vjedhur apo grabitur në banesën e biznesmenit apo ende nuk dihet diçka e tillë. Janë sekuestruar edhe një sasi orash, pra ora të kushtueshme, por edhe një sasi monedhash, pra, që mendohet se janë vjedhur në banesën e biznesmenit. Po. Do të thotë në banesën e biznesmenit në Zmiçangu. Ndërkohë andi vjen puna pra për identifikimin e personave të tjerë, pasi grupi i grabitës dhe pra dyshohet që të ketë qenë rreth 10 veta. Të kuptoj. Personi arrestuar për Sajmir Kuçi po dhe i shpallur në kërkim dhe i identifikuar që ka qenë pjesëmarrës në grabitje. Nuk dyshon edhe për vepra të tjera penale ose për vjedhje të tjera? Po, andi, qoftë Sajmir Kuçi pra i cili ndodhet në ambjentin e komisariatit policisë Kruj momentalisht, por edhe personi i shpallur në kërkim për Artan Prenga, janë persona me një background seksuar kriminal në fushën e vjedhjeve dhe grabitjeve. Pra janë persona të cilët kanë një background mjaft madh me këtë fushë, për të kanë kryer grabitje dhe më të mëdhaja në të kaluar në prame, ku prej kanë rënë biznesmen të ndryshëm, më shumë mjaft të mëdhaja. Pra janë persona me rrezikmëri goxha të lartë. Të kuptoj. Diçka duhet të pyes të paktën me këta dy persona që janë identifikuar, një arrestuar dhe një shpallur në kërkim. Jep ndonjë dhënë policia që e njihnin ose kishin njohje qoftë për së largu, qoftë personale me biznesmenin apo nuk thuhet diçka e tillë? Deri në këtë moment policia nuk e jep një informacion të tillë, pra asne nuk e kemi në anburimet tona një informacion të tillë, por mbetet për të parë andi nëse do identifikohet i gjithë grupi, pra i grabitësve, atëherë mund dalin dhe personat cilët mund të kenë njohje apo lidhje me biznesmenin fjalë. Shkurtimisht, Leon, nëse kujtojmë se çfarë ndodhi pak ditë më parë me biznesmenin, pra një ngjarje kjo regjistruar në datë 24 tetor. Po, faktikisht andi biznesmeni Nazmi Çangu, pra banor në fshatin Nikël të Fushkrujës, ra prej një sulmi, ku një komando prej rreth 10 personash, pra u fut në banesën e tij, e mbajti për afro 2 orë peng duke e përturuar në mënyrë shtrirëzore, pra e gjithashtu i mbajtën peng edhe familjen, pasi kërkonin qelqin e kasafortës që ky biznesmen pra kishte në banesë. Pasi arritën ta gjenin, gabicit morën prej aty një shumë lekësh prej rreth 100.000 euro, si dhe bijuteri pra me vlerë, me një vlerë mbi 20.000 euro. Por, do të thekshin që dhume e ushtruar ndaj biznesmenit, pra ka qenë makabre, pasi ati ju prej edhe një gjithë me gëshën nga gabicit që dojnë të detyronin të regonë të siku mbanë të qelë që në kataforës. Bishart. Mirë, Julian, falemderit për këtë komunikim. Ne do të shojmë pak e disa detaje që jep njoftimi
i policisë ose që policia e shtetit e cila thekson se është zbardhur dhe është dokumentuar edhe me prova ligjore vjedhja me dhunë dhe nën kërcënimin e armës së një shumë e parashë në banesën e Nazmi Çangut për atë biznesmenit. Ka qenë një operacion i koduar Kasaforta dhe në kuadrë të operacioni policia bën me dije se është arrestuar në flagrancë Sajmir Kuçi, si që ne dhe kolegu Julian Shota e përmëndi, banuës në Tiran, ndërsa Artan Prenga është në kërkim, shpallë në kërkim, që do të të ndiqet me masa kërkimi. Po ashtu, thot policia, janë në kërkim edhe disa personat tjerë të dyshuar si të përfshirë në këtë ngjarje, sepse edhe nga e që ne kemi raportuar dhe policia ka thënë që kanë qenë disa persona që kanë marrë pjesë në këtë grabitje me dhunë. Më pas sqarohet se gjatë kontrollit të banesave në cilësinë e provës së materialit janë sekuestruar 14 telefona, një pal pranga, armë të ftohta, lëndë narkotike, një bllokues valësh, pajisje elektronike, detektor për kërkim sendesh të çmuara, një maskë bashkë me doreza, ora të markave të ndryshme me vlerë, bijuteri floriri, koleksion monedhash, rreth 60 monedha të vjetra të shteteve të ndryshme. Ja, kjo është foto që tregon se çfarë ka sekuestruar policia në banesat që ka bërë kontroll. Më tej theksohet se ky operacion është zhvilluar pas një pune hetimore dhe gjurmuese të bërë nga strukturat hetimore të policisë së shtetit në nivel vendor dhe qendror me kontributin profesional edhe të Institutit të Policisë Shkencore, duke bërë të mundur pra edhe dokumentimin me prova ligjore se Artan Prenga në bashkëpunim me persona të tjerë është autori dyshuar i ngjarjes së ndodhur në 24 dhjetor të këtij viti në Nikël të Krujës. Gjitha këto materiale patjetër kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Kruj për veprime të mëtejshme. Pra, një person Sajmir Kuçi është arrestuar dhe Artan Prenga shpallën kërkim si persona për që kanë marrë pjesë në grabitjen dhe dhunimin e biznesmenit.